essas ambiguidades que está a dizer, se o que é para a obra, para o acho que o professor pode qualificar para a linha, se o senhor não quer as ideias que o senhor lembra em Chile, onde era as desenvolvidas. Se o senhor não disseste, e a verdade é que tem para o acho que o professor tem a vida. Oh.
Këtë festë të madhe vlazen,
nuk guxojmë me harru dhe kategorinë e cila pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ai i cili ia dëton kokën e jetimit do të jetë me muafën e xhennet. Andaj edhe këtë kategori, këtë festë të madhe të përgjithshme, nuk guxojmë të harrojmë. Të jemi për atyre të cilët nëse deri në sot i kemi qenë koprac, kemi qenë tamashar, mjallon hapën kësaj feste, të jemi për atyre të cilët jemi solidarë, edhe në ata të cilët të ka sëpërdu Allah subhanahu wa ta'ala, dhe në moment, këto momente, jëmë të varë për apo Allah në ka sëpërdu me të fërra. Nëse kemi probleme me shqinë të tonë, për mjallon hapën kësaj feste, kërë që shumër dhe të lypim halal atyre, duhet të shumër dhe të lypim halal atyre, dhe të jemi për atyre të cilët falin nga mime, më i mirë për i kush është ai i cili fal, se Allah cilësia Allah të është me fal, andaj të lutë ata të cilët falin, tolerojnë për nga mime të cilat i kemi bo në raport të njësit. Në këtë fesit dhe të mjadon të hapë në kësoj fesit, edhe që ta ti mui në vërgun të Ramazoni, e që ta të mesit të cilat i ka posë Ramazoni, ti jemi për atyre të cilat nuk e harrojnë në kategori, e familjeve të shkuarve, e atyre të cilët dhanë shumë për këtë liri, dhanë shumë që ne sot të falemi, të krymë rritët të këtare të lirë, të jemi për atyre të cilët të vizim të lirë në vendin tonë në sotra. Të jemi për atyre të cilët të moshuarit, ata dhe kategorie cila është mbetë në shta pa përkujtesje, ose nëse të dëgjojmë dhe ti që të kush është i vetëmuar, atëherë shkojmë për hapën kësaj feste, për mjallon hapën kësaj feste, shkojmë dhe t'i kalojmë disa qaste me ta, sepse duat dhe lutjet e tyre të Allahu subhanahu wa ta'ala nuk thehen pra. Të shkojmë dhe t'i vizitojmë njerëzit e cilët janë të sprovuar, qoftë të cilët kanë pasë matisi, qoftë të cilët kanë pasë vdekje brenda familjes, qoftë njerëzit e cilët janë sprovuar me sprovat e dynjas, shkojmë, t'i vizitojmë, t'i kalojmë disa qaste me ta, se dhe duat e atyre të cilët për momentin jenë fatisi, për momentin jenë të sprovuar, nuk thehen prapë. Allahu i pranon lutjet e tyre. Ti jemi për atyre të cilët këtë ditë të madhe, ditën e Fitr Bajramit, të shkojmë dhe t'i vizitojmë edhe njerëzit të cilët deri me sot, kemi qenë të lidhuar do shta për çështje të dyja lëndë, të jemi tolerant të punë dhe të jemi prej atyre të cilët falin, pra po e themi, Allahu e do në falin, i do në ata të cilët falin. Nëse të dëgjojmë që ka mesin tonë njerë të cilët jenë belat të ndryshme, të shkojmë dhe të solidarizohemi me ta, të bisedojmë me ta, të jemi kurare për sotë për atyre dhe të jemi prej atyre të cilët pra e tema e këmë tonë dhe të jemi ofër atyre të cilët njerëzve të cilët janë të sëpërduar. Për mjallon hapë në kësaj festë, të jemi ma solidarë, të jemi të mendojmë edhe për të tjerë, kur të ulemi me familje tonë në sofrën e Fitr Bajramit, apo në sofrën e Bajramit, të mendojmë edhe për ata të cilët në këto momente, ose në ato momente, nuk kanë ushqim për të mërë. Spaku me lutje tonë, me dua tonë atë Allahu që t'i furnizoj që të gjithë njerëzit e botës të cilët për momentin nuk kanë ushqim të mjaftueshëm. Kostume tonë të cilat kena veshë dhe i kam përgjithshëm për këtë festë të madhe të Bajramit. Sa herë të shikojmë ato kostume, të mendojmë edhe për ata të tjera të cilët do shta nuk kanë pas mundësi të ndjejnë kostumet për festën e Fitr Bajramit. Të mendojmë edhe për ata të cilët fëmijët e tyre kanë pasë shef, t'ju sjellin dhurata, t'ju blejnë dhurata dhe t'i përgëzojnë për këtë festë të madhe të Fitr Bajramit me dhurata. Andaj, këtë festë të madhe, shkëmbeni dhurata, vëllezër, shkëmbeni urime dhe forma dhe mënyra të cilat ju keni mundësi, sepse kështu madhështohet festa jonë, kështu madhështohet Fitr Bajramit. E lusim Allah që leshamu që të nëmën prej atyre të cilët, pra, i aplikojmë këto që i tamë të thirje dhe këto kujtime që jam në sfarë në vetës edhe juve, edhe dini islam, veja islamet, pra, kështu
bashkëtesë në të tjerët dhe të jemi për atyre të cilët kjo fesë që shënohet fesë gëzimi dhe kjo fesë shënohet fesë unitetit mes njerëzve, mes parisë tonë dhe njerëzve të cilët na prindin. E lutim Allahun Xhaleshan që na mëson që të presim edhe bajame të tjera me familjen tona, me njerëzit tonë të cilët na rrethojnë. E lutim Allahun Xhaleshan që gjitha ato ibadete të cilat kemi bërë në Ramazanin, Allahu e pranoj. Feja pranohet tek Allahu është Islami, i betimi tek Allahu është Islam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tadhim fi qalbi fi qalbi zawajil min qalbi mukhbir al-ghaibah. Inna Allahu malaikatahu yusalluna ala an-nabiyyi alladhina yusallu alayhi. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Bini salamat bi peygamberin tonu sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa sallallahu alayhi wa sallam. Allah.
Cennetin
Familie ți-a ajutat foarte, că ești ușor de a fi ușor de familie de tine. Ești doar nerediție.
Deus da vitória, criatura de Serpentor. Subhara, Rabi, Rabi, Aisset, Amém, Sucur. Vossa